Po do me vazhdu me Burakun. Burak, sa ke kënduar më së lire në jetën tënde? Për sa pare mas pak ti? Kom këndu apo do me thonë që i kom marë paret prej muzikës? Se unë kam qenë dhe klarinetist, edhe ku kom fillu me klarinet, herën e pari kom marë 30 euro me një darsën. Edhe u pata këzu shumë. Edhe tani një darsën tjetër, që ashtë të njeti ku marë 30 euro, po pas bakshesh. Edhe unë edhe babin e kam muzicien, klarinetist, edhe ka 200 euro bakshesh i mërë, më thash, po shkej babë në deti. Thane që 20 vjetë, 30 vjetë, po përnej, thash, së në shkuva në deti, thash, ti me njerë. E, këshu me këndim, nuk e disë. Nështë ta 100 euro. Këto kishin e pike, falim dhe në shumë të nalë për ne. Herën e parë, bakshesh 200 euro në deti. Në deti, me njerë. Okej, cila është kënga, cilën ti e këndon për t'i joshur vajza që i kim publik? Krejt kongë që i këndojë në du me josh publiku, në vëden, edhe nuk... Nuk ta publiku, dhe një për vojta. Që t'jemi korekt qëtu, e shenë një vojtë bukur aty edhe e tash do t'ja këndojë këtë kongë. Cile ashtë e kongë? Jo, po aty shysh kongën që e përqen publiku, ti normalisht që më ndosh me këndu sa ma mirë. Edhe pri kongëve të mija e këndova kongën vërët që më përqen jashtë zakonisht shumë. Vëtë kjo nuk keme josh fort, që e konga që këndove. Me josh? Ajo keme vujtë. Me josh ka shumë kongë të bukra. Konga alë bësishtë për me josh. Po, ka kongë të bukra shqipe, po s'kisha spodicë dhe me cekë. Spodi. Veç ka kongë shumë, po realisht nuk është që... Cilën kongëja kishe kushtu jetës? Jetës, ha? Është një kongë që më pëlqenë shumë. Është konga TNT-së, letë të qeshin si të tu, ajo ftyrë që shumë e du. Bravo, bravo, bravo! Falemderit! Se më të njënë si klatë e mu. Jo, mara, ishte si klatë që ti bodë mirë, ti veç shumë. A ke po që dojmë busqeshe, se ka disa persona që kur busqeshen edhe sytje busqeshen, jetë ako ka qashtë, edhe pishka i ka konga. Në pojnë të pyti halë, ojë. Falemderit shumë. Shqipe, cilë është mësimi mëj matë që e ke marrë nga angazhimet në politikë? Mos me marrë me politikë ma. Edhe që nuk di ashtë mësim që e ka mësu, sepse është pak si kur kushta njerë profesor, zdo e profesor, edhe kjo është njerë në politikë, është fështirë të dalësht, një mike imja, edhe jo politikane po në Shqipëri, ta është bilësht ministre e arsimit, cilën e përshëndes e viskushi,